أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. wa ashhadu anna muhammeden abduhu wa rasuluh. Të gjitha falendrimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut të madhruar, lavdia dhe bekimi ti që ofshin bë të dërguarin Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallem, mbi familjen e ti të pasërt, mbi shokët e ti bes besnik dhe mbi ithtart e ti dhe ndjekësit e rrugës e ti deri në ditën e kiametit. <coughs> Thot Imam Shatibiu, Allahu e më shiroft, se një prej arsyeve, pse është dërguar Muhamedi sallallahu aleyhi wa sallem në tokë, si pengamberi Allahu subhanahu wa ta'la, është që njerëzit të ndzjerë nga suazat e epsheve, zakoneve të tyre, adeteve të ndryshme, rjedhave të ndryshme të jetës dhe t'i fus ata brenda kornizave të shëriatit. Mu për këtë është një hadith këtësi i shënuar në sahihul muslim, thot për ambiri sallallahu alesem, thot Allahu i madhruar. Innema ma ba'athuke li abtelijeke wa abtelijebike të kam dërguar, thot Allahu i madhruar. Pra thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu i madhruar. Ti të kam dërgu për me të sprovu dhe për mi i sprovu të tjerët me ty. Në me thonë, ne jemi në vendin e sprovës dhe vet Muhamedi sallallahu aleyhu sallam, krijesa më e dashur e muatala, është i sprovuar me ngarkesën e misionit për me përhap fjalën e Allahut subhanahu wa taala në tokë. Po gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është edhe sprov për të njerëzimin. A thua vall, do ta pasojnë atë njerëzit dhe do ta pranojnë fjalën dhe mesazhin që e sjell për Allahu të madhruar, apo do të pasojnë dikë tjetër? Apo do të pasojnë dikë tjetër? Ata të cilët arrin që në të gjitha sferat dhe porët e jetës të nënshtrohen mësimeve të cilat i ka sjellë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mësimeve kuranore dhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata, do të thonë, e kalojnë me sukses këtë sprov dhe do të shpërblehen te Allahu subhanahu wa taala me të mirat e ti, me të mirat Allahu subhanahu wa taala kursa ata të cilat nuk arrin që të gjitha porosit e Kuranore dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem, ti zbatojnë në të gjitha sferat e jetës së tyre. Do të thonë në çështjet e besimit, në çështjet e sjelljes, do të thonë në në çështjet e raporteve me njerëz të ndryshëm në në jetën e përditshme, në në, në drejtësi, në të gjitha, do të thonë të gjitha porat e jetës duhet të e, realizohen dhe të zbatohen urdhrat e Allahut subhanahu, subhanahu wa taala. Një sferë shumë e rëndësishme në të cilën e, duhet që të pasojmë fjalët e Allahut subhanahu wa taala dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë marrëdhëniet ndër njerëzore. Një ose marrëdhëniet e njerëzit në përgjithësi, janë raportet e njerëzit në përgjithësi. Çfarë raportesh? raportet e njerëzit me vetveten, do të thonë se cili njeri duhet të ketë raporte të drejta me vetveten, raporte të drejta me krijuesin e tij dhe raporte të drejta, do të thonë me njerëzit tjerë, pa marr parasysh kush janë ata. Pra, kur flasim për e, e, raportet dhe marrëdhëniet e, e drejta që duhet të ketë parasysh se cili besimtar, ato ndahen do të thonë në tre kategori. Secili njeri duhet të ketë raporte të mira me krijuesin e vet, raporte të mira dhe të drejta mbas mësimeve të fjalëve të Allahut subhanahu wa taala. Raporte të mira me vetveten dhe raporte të mira me të tjerët. Këto tre raporte të secilit njeri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përmend në një hadith, të cilën e transmeton Ebu Muadhi هذا أبو ذر رضي الله عنهما. اتصل الله صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها. وخالق الناس بخلق حسن. كيف ريق الله هو كيف ku do që të jesh. Pas ndo një gabimi, bëne një vej për të mirë, në mënyrë që ajo e mira të afshi dhe të eliminoj gabimin. Dhe me njerëzit si mirë, me moral të mirë dhe të lartë. Ky hadith i cili është i përfshirë në 20 hadithet e, e imam në vevijot, rahimahullahu tala. Ta pre djetarve është konsideruar si një pre haditheve kryesor, pra ndaj edhe është përmente 40 hadithet e neve vijot. E, për arsye se imam neve vijot, Allahu e Mëshirov, dhe me më thonë në, në, librin e ti 40 hadithet, ose 20 hadithet, thonë i ka përmente hadithet kryesore të cilat e përfshin islamin, ose mbitë të cilat hadithen ndërtohen regullat e fejës islame, që ofshin ator, dhe me thonë, në aspektet e besimit, do të thon aspekti teorik i fesë apo apo aspekti praktik i fesë që janë do rregullat, praktike dhe shtyllat e fes islamit si që është namazja gjerimi e shtë më rath. Pra, në këtë hadith, më thonë, mu për arsi, faktin, mu për faktin se, ki hadith regulon raportet e njeriut me kryuesin e ti, raportet e, raportet e njeriut me vetë e ti, dhe raportet e njeriut me si cilin, më thonë, prej krijesave të Allahut subhanahu wa taala, me të cilat me të cilat ai ka takuar duke filluar prej njerëzve më të afër dhe me njerëz të cilët ndoshta mund t'i takoj rastësisht ose mund t'i takoj vetëm më një Pra, ky hadith është një hadith madhështor i cili ja rregullon ja raportet njerëzit me Zotin e vet, me vetveten e tij dhe me njerëzit tjerë. Për sa i përket fjalës së parë, do thon ittaqillaha haythuma kunt. Secili Njëri duhet të ketë nëse dëshiron që të kaloj sprovën në këtë botë, nëse dëshiron që të shpëtoj, për arsye se ne jemi në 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 një vend të provimit ku Allahu subhanahu wa taala na i ka dhënë dy dy alternativa. Do të thonë të pasojmë të mirën, të pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose të pasojmë ndonjë thirrje tjetër. Njerëzit janë të lirë. Fath Allahu subhanahu wa taala, "Faman sha'a falyu'min, waman sha'a falyakfur." kush dëshiron le të besoj e kush dëshiron le të mohoj është i lirë wa hadainahu najdain Njeriut, ja kemi të, treguar dy rrugët do thonë fjala është për rrugën e besimit dhe rrugën e mosbesimit tash secili njeri në radh parë duhet ta di se është në një vend të provimit dhe duhet të ketë raporte të mira dhe të zbatoj obligimet e ti që i ka ndaj kriusit të vetë. Sepse Allahu subhanahu wa taala, më thon krijuesi që na ka, më thon na i ka dhënë shpirtin dhe na ka krijuar dhe na ka lënë në këtë tokë, ë ka disa ob të drejta, të cilat patjetër ne duhet t'i realizojmë ato. Cilat janë ato obligimet ndaj krijuesit? Si duhet të jetë raporti i besimtarit të e, vërtet me krijuesin e tij? Duhet të jetë devocionëria. Do të them takwallahu që është dhe më thonë një fjalë në gjuhën arabe që e përdorim zakonisht dhe më thonë në, në muslimanët, dhe, është raporti i duhur që duhet të egzistoj mes kryesës dhe krijuesit. Pra ndaj, dhe është porosia e parë dhe e fundit, është ma rëndësishme, është mbi të gjitha. Fëtë Allahun Subhanahu wa tala, ta wa laqad qëtë wasajnë alledhina u tulkitabe min qablikum, wa ijakum anit të kullahë i kemi porositur ata të cilëve ju e ishte dhën libri, në thonë fjala është për e, të krishterët dhe hebrejt, dhe juve, ju kemi porositur, thotë Allahu s'pa në hua tala, e një të kullah, në thonë, bëhuni të dëvoqëm, ose me fjallë tjeda, keni frigë Allahu s'pa në hua tala, sepse në aspektin gjuhësar fjala taqwa, kua, nga fjala wikaje, që dhe thotë mburojë, që nën kupton se ka një lidhshmëri mes asaj e, kuptimi dhe ati kuptimit gjuhësor dhe atij kuptimit domethënë të shariatit që është në domethënë në fen Allahu subhanahu wa taala. Do thon, thon takvallëk ose devotshmëri ose friga e vërtet ndaj krijuesit do të thotë të bësh një mburoj mes teje dhe ga, dhe dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Kjo është takvallëku. Pra duhet që e, të kesh kujdes se çka bën, çka vepron, si sillesh, ku shkon, ku ndalesh, ku, ku si ecë, raportet e qka beson qfar mendimesh në me thon i, i fut në mendje dhe zemrën tanë dhe zemrën kjo është në me thon të gvaloku prandaj u bejbën kabi radi Allahu anhu kur është pyetur se qka është të gvaloku qka është devëqëmëria ka thon atë ka ndodh në dë njerë që ti thot atë ka ndodh në njerë të ecësh në për në dë njerë ruku ka gjemba a i thot po e thot e si veprove, thot kisha kujdes se ku e vendoi këmbën. Thot, po kjo është devotshmëria. Të kesh kujdes se ku e vendon këmbën, ku ec, çka bën, çka nuk bën, si sillesh, çka beson, çka nuk beson. A e kështu merav. më radhë. Do të kjo është devotshmëria. Prandaj i ka marr një prej poetëve ibnul al i ka marr këtë fjalë e Ubay ibn Kabi dhe i ka thurë në vargje poetike duke thënë khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa braktisi gjunahet të mëdhat dhe të voglat, se kjo është devoqëmëri. Kjo është raporti që duhet ta ketë se cili njëri me kryuësin e vetë. Wasna kemashin fauka ardhë dhe shauki jahëdharu ma jera. Dhe dhe prosi kurse një njëri cili ecë në një tokë ku ka gjemba, therra, pengesa, i cili ka kujdes se ku e vëndon kamban. La tahkiran sagiraten njëri inë lë gjibale minë lë hasa. Mos i përçmo gjunahet e vogla për arsye se kodrat janë të formuara nga kokrat e vogla ose nga guralecet. Pra, në me thonë, kjo është takvalëk, ti praktisish gjunahet, pra ndaj shekhu listam i bintemi e thotë, në me thonë, takvalëku është ti zbato shurnat e Allahut, dhe të largohesh prej ndalesave të tij. Kjo është devotshmëria, e cila është

o, o i dërguar, ke frikë Allahun ose bëhu i devotshëm. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, vërtet ka qenë njeriu, më thonë më i devotshëm dhe ka pasur raportet më të mira të mundshme mes do të një krijese dhe krijuesit. Pra devotshmëria, do të thonë është raporti i drejtë dhe i duhur që duhet ta ketë secili besimtar me krijuesin e vet. Po pjesë e devotshmërisë është besimi mbi të gjitha, se devotshmëria nuk mund të ndërtohet mbi baza të besimit të gabuar. Në asnjë mënyrë. Do më thon besimi i vërtetë është themeli mbi të cilin ndërtohet devotshmëria, do më thon devotshmëria e e, drejtë. Do më thon takvalloku i vërtetë të cilin e kërkon Allahu subhanahu wa taala. Prandaj në një rast pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte hipur mbi kafshën e ti dhe pas ti do të thonë ishte i ulur Muadhi radiallahu anhu. I tha pe ambedi sallallahu aleyhi wa sallam. Mu o muadh, a e di se cilje është obligimi i njerëzve ndaj Allahu dhe cilje është obligimi i Allahu ndaj njerëzve. Muadhi radiallahu anhu tha, Allahu dhe i dërguar i ti din më, mësë miri. Tha pe ambedi sallallahu aleyhi wa Obligimi i njerëzve ndaj Allahu të haku, haku Allahi alel ibad do të thon hakullahi alel aibah hakullahi alel aibat an ya'buduhu ya wala yushriku bihi shay'an do të thon obligimi që është elementi kryesor i devotshmërisë do thon nuk mund të paramendosh se dikush është devotshëm nëse nuk e realizon obligimin kryesor qarshi krijusit edhe që është do të thon adhurimi do të thon ne duhet patjetër të shprehim E, robrin tën ton që e ndjem karshi Allahu subhanahu wa taala se për çata jemi kriju. Do thonë jemi krijuar që kriuar që të jemi robër Allahut subhanahu wa taala. Nëse dikush bëhet me ndjemat ndaj adhurimit, nuk adharon, adhuron adhuron Allahun subhanahu wa taala, ai nuk ke, ka realizuar qëllimin pse është krijuar këtë botë. Prandaj, do të thonë devotshmëria e vërtetë është me tregu të robrin tënde, nevojshmëri pse kret ibadetet e ndryshme duke filluar nam, prej namazit, agjerimit, haqit, urdhërimit punë të mira, ndalimit për punëve të këqia, në me thanë, dhe i badetet e ndryshme, të cilat i bëjmë, ne shprejhim një gjë, cila është ajo gjë? Ajo është se ne jemi nevojshëm dvarëfër dhe robër të kryuesit. Pra ndaj edhe obligimi mëj math i devoqëmërisë është me adhuru vetëm Allahun së panë të alë, si që ka thonë për janë vesam, obligimi i njerëzve ndaj Allahut është që të adhurejnë Allahun, nëse këtu paraqiten defekte, këç kuptime, lajfitje në çështjen e adhurimit të Zotit. Do të thotë këtu njeriu bën në mëkatin më të shëmtuar që mund ta bëj. Prandaj shirku, do të thonë, është gjunahi më i madhë nga i cili kanë tërhequr vërejtjen të gjithë pejgamberët, prej Nuhit alayhis salam kur paraqitet shirku për herë të parë në tokë deri te Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem dhe sikur motja kryesore e kret pejgamberëve ka qenë, do të thon kjo, që të adhurohet vetëm Allahu dhe të largohen njerëzit nga çdo lloj adhurimi që mund t'i drejtohet dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu subhanahu wa taala. Pra, po e përsëris edhe një herë pjesa e parë e hadithit është i rregullon raportet e njerëzit me krijuesin e vet, që është devotshmëria, që nënkupton, kupton, do të thonë devotshmëria e vërtetë është ajo devotshmëria e cila ngritet mbi tauhid. Do të thonë bi besim të pastër në njëshmërinë Allahu subhanahu Subhanehu wa taala. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam porosin që ja ajab Muadh ibn Jabelit dhe Abu Dharrit radhiyallahu anhuma wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha. pas të keqes bane një vej për të mirë, e cila du ta shlyej të keqen. Në më thonë, këtu Allah, Pengabiri sallallahu sëllë Allah, në amëson se qëfar raportesh, ose qëfar mardhënjë është njeri du të ketë me shpirtin që e ka në, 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 në zemrën e vetë, në gjokësin e vetë. Në më thonë, cila është ajo? Ja? Këtu, këtu potencohen dy realitete se nuk i ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mos gabon me bën të një të keqe, se është e pamundur. Është e pamundur që njeriu të mos bëj gabim. Ktu i ka thon pas gabimit ose pas të keqes bën një të mirë. Se siç ka thon pejgamberi në një hadith tjetër, të mos largohem shumë nga qëllimi. Ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam laula tudhnibun le dhahab Allahu bikum wa la ata bi qaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah sikur ju mos bëni gjunahe ka thënë pensa Allahu do t'ju zhduktë juve dhe do të krijonte krijesa të tjera të cilët bëjnë gjunahe dhe kërkojnë falje për Allahut e Allahu ma fal e Allahu ma fal deri kur Allahu ta fal çka nëse ti je shumë domethënë i varur prej ndonjë gjunaje ti duhesh një herë të bindesh se pas gjunahit e ke obligim të pendohesh të të bësh vepra të mira. Po nëse ndodh pas kësaj që më të mashtrua shajtani, ti duhesh me qenë shumë i bindur se përsëri duhet të pendu. Dhe përderisa je me këtë bindje, je si në rrugë të drejtë. Siç thot Allah subhanahu wa taala në një hadith kutsi, Edhnebe abdun dhemben Fe kale ej rabbi Edhneb të dhemben fe gfili Fe gafar Allahu lehu Një rob, një njeri, Bani një gjuna Dhe tha o zoti im Unë e bëra një gjuna Më fal Edhe Allahu ja fali Pas kësaj në hadithër Për sëri robje e bëri një gjuna Dhe tha o zot Unë e bëra për sëri një gjuna Më fal Allahu ja fali Pas kësaj Ai prap bëni një gjuna Dhe o zoti im unë bëra një gjuna, më falë, Allah më ja fali. Edhe u pyët për nësëm, e deri kur kështu, deri sa mundet me, me zgjatë kjo, fali Allah usë për në tala. për janëveri sallallahu aleyhi wa sallam, deri sa shajtani të jetë aji që do të pësoj disfatë. Se është, është, është betej, është betej. Aji vazhdimis do me thonë të tërheqë që të bëjsh gjunahe, ti nëse dorzohesh, dhe me ndonë, nëse ti thu kështu për shembol, nëse thua, unë jam i pa fuqishëm për para gjunahëve të mija, ti e ke hum beteje. Ti duesh, ti e shi bindur, se gjdo her që pëndohesh sinqerisht të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dhe me thonë, pëndimi vërtet. Pa morë për asish, ka du të ndotë në ta ardhme. Nëse ti sinqerisht pëndohesh të kryuesi, Allahu i madhruar ka me të falë dhe nuk ka me të lanë, dhe me thonë që të bëhesh, më thonë, i thar i shejtanit. Nuk lejon, Allah usp. Nas një mënyrë nuk të lejon, më thonë, që ti të bëhesh i thar i shejtanit. Pra ndaj, deri sa jemi këtë bindje, pra raporti i drejti njeri ut me vetë vetën është ta pastrej vetë vetën prej gjunaheve, jo të mos bëj gjunahe. Mu për këta, Allah usp. Në ala, është betuar nëndë herë për rëndësine madhe që ka kjo, punë, do me thonë pastrimi vetë vetës për e وجبتور ننتها نصور شمس. ونحن نشوف أن الناس في المجتمعات التي سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر اذا تلاها. والنهار اذا جلاها. والليل اذا يغشاها. والسماء وما بناها. والارض وما طحاها. ونفس وما سواها. فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها. wa qad khaba man dasaha. Pasha diellin dhe në dritës e tij që ndriçon. Allahu subhanahu wa taala kur betohet në krijesat e tij. Allahu subhanahu wa taala kur betohet në krijesat e tij. Kjo do të thon flet për nën në kupton dy gjëra. Gjëja e parë është sa krijesa me të cilën betohet Allahu është e madhreshme dhe gjëja e dytë ajo që vjen pas betimit është shumë diçka e rëndësishme. Këto janë kuptimet. Fot Allahu pasha diellin dhe dritën e ti. Pasha hënën që vjen pas që lind domethën pas diellit apo natën. Pasha ditën e cila ndriçon gjithçka. Pasha natën e cila mbulon gjithçka. Pasha qiellin dhe atë i cili e ka ngritë qiellin, do me thonë Allah, betot në vetë vetën Allah. Pasha tokën dhe atë i cili e ka bëtë rrafsht, se neve nuk në duket, apo, dhe risa jemi, do me thonë, bisë përfaqe në tokës, nuk në duket se, do me thonë, e ka e, atë formën që e kim e, e, e dim, dhe me thonë, formën elipsoide. Apo? Nuk, nuk e shojmë, po ne e shojmë se vetëm drejt është. Wal well, ardi wa tahaha. Pasha shpirtin dhe atë që e ka përsos, shpirtin. Ata i cili ja ka mësuar njerëzit, do thonë, cila është e mirë dhe cila është e keqe. Kto janë nënt betime. Pastaj çka vjen rezultati? Thot qad aflaha man zakaha. Vërtet ka shpëtuar ai i cili e pastron shpirtin e pastron dhe nuk ngul këmp në gabimet e ti. As nuk ka të drejt të t'i arsuetoj gjunahet e ti duke thonë se unë jam njeri, jam prej gjakut edhe mishit. Nuk ka të drejt as kusht t'i gjunahet e ti për me vazhdu, për me vazhdu në gjunahet. Se gabime mundesh me ba, mi po nëse ngull këmp në gabimet e tua, në gjunahet e tua, atëherë, do të thonë nuk je i arsyetuar. Prandaj Allahu subhanahu wa taala kërkon që të pastrosh shpirtin pas gabimit. Dhe betohet se është i shpëtuar ai i cili e pastron shpirtin e tij. Wa qad khaba man dasaha. Dhe ka humbur ai i cili e njollos shpirtin e tij. Ai i cili e ndyt. Do të thonë me, thon, me ndëshira të ndryshme që janë gjunohet duke filluar prej gjënohit më të math, që është në me thonë mos besimi dhe idhujtaria, dhe duke përfunduar me njolat të tjera deri të gjënohit më të vogla, deri të gjënohit të ndryshme më të vogla. Pra ne duhet, në me thonë, të, nëse, nëse duham të i regullojmë raportet tona me vetë vetën, duhet që të pastrojmë shpirtin tonë duhet të pastrojmë shpirtin tonë edhe duke munduar domethën prej mbretit të e, trupit ton, që është zemra. Në me thonë, përmirësoj dashurin dhe Allahu të zogjel, dashurin dhe pengamberit sallallahu aleyhi wa frikën dhe kriusit Allahu, Allahu subhanahu wa ta'ala, mbështetjen të Allahu subhanahu wa ta'ala përmirësoj, shpresën të Allahu subhanahu wa ta'ala përmirësoj, sinceritetin, bindjen, për arsye se nëse përmirëson mbretin e trupit ton që është zemra, atër përmirësohet krejtë në me thonë ushtartë e ti, që janë pjesët e tjera të, të, të trupi, si që ka thonë për jambejri sallallahu aleyhi wasallam Ela e fil gjesedi mudga, idha saluhat, saluhal gjesedu kulluhu, wa idha fesedet, fesedel gjesedu kulluhu, Ela la wa wahi el djeni se në trupat tua i keni një cop mish, ka thonë mudgha, cop mishi që e mish është, nëse përmirsohet, përmirësohet i tërë trupi dhe nëse prishet degenerohet degenerohet i tërë trupi dhe më thonë duhet me fillu dhe më thonë prej qështjeve të besimit prej veprave të zemras dhe thonë që janë themelet e ndërtimit të punve tjera të dukshme që i bëjmë pastaj në me gjimë tjera të tona dhe thonë pse thonë kështu dietarët se punë veprat e zemrës janë baza e veprave të mira, se një punë e vogël me sinqeritet, më thonë me një të pasur dhe shumë e madhe, dhe është e pa krahasueshme për nga madhështia ma e saj, nëse bëhet një punë shumë e madhe dhe ka pak sinqeritet ose fare s'ka sinqeritet, skrahasohen. Një punë e vogël me pak sinqeritet është shumë një punë e falë një punë e vogël me sinqeritet të drejt, do të thonë është shumë kurse një punë e madhe gjigante pa marr parasysh ajo që e shohim ne ndonjë një, një për shembull me ndërtuar ndonjë xhami të madhe ndonjë rrugë uh, ndonjë domethënë ndonjë projekt që është me miliona kushton nëse nuk ka sinqeritet është asgjë është asgjë mënyra tjetër se si duhet domethënë fillojmë nga zemra pastaj domethënë forma tjetër se si duhet të pastrojmë shpirtin ton është Do të thonë në nshtrimin dhe urdhëve të Allahut dhe ikja dhe mos rënja në ndalesat harame që i ka caktuar Allahu subhanuhu teala dhe forma e tretë do të thonë është vet llogaritja. Do të thonë mos mos me u habit, mos merren në gaflet në këtë botë, si thonë si thon, dietarat. Gaflet do të thonë një negligence, një pavë, pavëmendshmëri me, me habit në me thonë në këtë botë. Mas në do një, qëfar do kofte, në do një punë dëshan e sen që është halal. Mi po ti nëse në qdo dit nuk e merë vetë vetë tënde në pyetje dhe nuk bën një logari, nuk ndalesh dhe me bisedu me vetë vetën, me thonë unë sot për shemëllë, qka kam bën mirë, qka kam bën punë të kje, cilat janë leshimet e mija, cilat janë punë të cilat duhet të përmirësoj, dush me marë, në me vetën, vetë vetën, në logari, sepse vetëm këtë mënyrë do të thonë ti qëndron në rrugë për ndryshe. Do të thonë për ndryshe të mirat dhe stolit e kësaj dunjaje dhe problemet, së shpati tjetër vetëm të mirat, do të thonë të devijojnë, të largojnë dhe njerëzit zakonisht, njerëzit e thjeshtë, ata që nuk e nuk e dinë fen Allahu subhanahu wa nuk e njohin, nuk e lexojnë Kur'anin, nuk e lexojnë fjalët e pejgamberit sa sam, a e dini kur kthjellën? A e dini kur kthjellën? Ata kthjellën, do të thonë momentin kur vorose. Pra ndaj Allah usë panë në muhet e lakë thonë, el hakumut mut të këthur, hatta zhurtu mul me kabir, juve ju mashtroj grumbullimi pasuris, ju mashtroj, Bile fjala, në me thonë, shumë interesante, El hakum, ha kum, thonë, juve ju, ju habiti, dëshira për me grumbullu pasuri, ose dunjet mirë tjetër kësaj dunjoje. Hatta zurtumul me kabir, Derisa shku, do me thonë, u vendosët dhe i vizituat varet, është fjala derisa sa vdicet. njerëzit e kuptojnë. Atëher do të kenë një dëshirë njerëzit. Do të kenë një dëshirë të flakt. Cila është ajo? Puna e mirë. Pastrimi i nefsit. Mirë po, nëse kanë qenë prej të pavëmendshmëve, ata të cilët nuk e kanë ë respektu fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit do të normalisht që do të thonë s'ka më nuk do të hipet mundësia asnjërit për me e, e realizuar dëshirën e tij që janë punë të mira. Fot Allahu subhanahu wa taala wa hila bainahum wa bain ma yashtahun. Do të bëhet një pengesë mes tyre dhe asaj që ata e dëshirojnë. Çka do të dëshirojnë ata të vdekurit? Çka do të dëshirojnë? si pas të më thonë në tefsirin e Koranit, më duke se Abdullah ibn Abasi radiallahu anhu, ka thonë, ata që do ta dëshirojnë është të thonë la ilaha illa allah apo edhe vetëm një herë tham la ilaha illa allah mirë nuk do të ketë mundsi do të pengohen ata dhe më vonë dëshirat e tyre do të, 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 të lihen me një anë, dëshirat e tyre do të, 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 të lihen me një anë. kjo është domethën pjesa e dytë e hadithit që rregullon raportet e njerëzit me vetveten vllai dashur më thonë, rregulloj raportet e tua me vetveten tande. Se shumë njerëz, do të thonë, mendojnë se du mundën me usill me vetvetja ime është pse më, pse më përzihesh? Jo vllai dashur. Jo. Do të thonë, ti ke obligim nëse dëshiron që të dalësh prej prej kornizave të epshit dhe të futesh në kornizat e fesë Allahu subhanahu wa taala, duhet ti rregullosh këto raporte në këtë mënyrë. Edhe këtu do ta gjesh shpëtimin, rahatin, lumturinë, qetësinë. Këtu do ta gjesh, sigurisht. Dhe pjesa e fundit, dhe me thonë, e hadithit është shë, wa khaliqin nase bi khulukin hasen, dhe me njerëzit ke moral të lartë, sjellje të mirë. Kjo pjesë e hadithit, më thonë, ti regulon raportet e tua me të tjerët, ku shdo qofshin ata, duke filluar prej prinderve, që janë njerëzit, haku, i cilve është mëj madhë pas hakut Allahu subhanahu wa taala. Prandaj edhe Allahu subhanahu wa taala shumë vjen në Kur'an e ka përmend më njëherë wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Që do thot, adhuroni Allahun dhe mos i bëni shirka dhe ndaj prindërve, prindërve bëhuni bamirës. Bëhuni bamirës, do thonë me sjellje të mirë. Muhsinin, Thot Allahu ka dhënë urdhër të prerë që të mos adhurohet askush për ti, dhe ndaj prindërve të jeni mirë. E tash ndaj prindërve duhet të kesh moral dhe sjellje të lartë. Dhe shembull, do për shembuj për këtë ka shumë Më thonë, ajetet kuranore, hadithet për ambiri së radhësëm që flasi për bëmirësin të e prindeve janë atë shumë, sa që nuk mund të gjenshë, dhe me thonë, në asë një a nuk mund të qesh në asë një fe, në asë një ideologi, në asë një sistem jetë që regulon jetën, në me thonë që është jo islam, në me thonë po theksim ka që të madhë të rëndësisë respektimit të prinderve. Allah s'fanë në huatë ala nga ka obliguar që ne të jemi të moralshëm, të jemi të sjelëshëm, të jemi të drejtë, të jemi bujarë, të jemi ndihmëtar, të jemi të butë, mos jemi të vrashtë, të arruajmë gjuën, mos përgojëm, mos Po kjo është morali, kur ka thonë besamullahi qin nase bi xuluqin hasan. Dhe me njerëzve me njerëzit me, me njerëzit të kesh moral të lartë, do të thonë morali është një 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 ë do të thonë kod i ligjeve e, të shumta për atë se si duhet të paraqitet një besimtar, si duhet të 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 duhet të, të, të sillet. ë Çfarë cila duhet të jenë karakteristikat e personalitetit të tij? Kjo është do të thonë morali islam unë disa prej tyre, me thonë, disa prej tyre i përmën. Fakt, morali i lartë është rezultat dhe është friti i besimit dhe devoqëmëris. Ka shumë njerëz dhe me thonë, të cilët shtiren, si kur janë të devoqëme, me pamjet, me pamjet e tyre, mirë, por nëse moralin e kanë, nuk kanë moral të islam. Dhe me thonë, ata kanë defekte në devoqëmërin e tyre, në besimin e tyre. Pra ndaj, jo rastësisht, djetarët e vjetër të muslimanve, kapitullin e moralit zakonisht e kanë përmen në fund të spjegimit të akides, besimit islam. Më thonë, pasi që, për shemë, nëse marim akidet të luasë të tijë, lumat të Edhe libra të tjerë, në më thonë tjetarët, njerë kanë spjegu se cilë është besimi drejtë të cilin e ka silë për jam bjeri sallatësem në tokë. Pasaj në fund e kanë përmenë se cilë është morali i drejti besimtar. Edhe dini pse? Për arsye se morali i i vërtet është është fryti i besimit të vërtet. Nëse ka besim dikush, do të thonë besim të mirë fillt, të drejtë dhe të fuqishëm në zemrën e tij, gjithsesi do të jetë i mirë. Do të jetë i moralshëm, do të jetë i, i sjellshëm, do të jetë bujar, do të jetë i buzqeshur, do të jetë do t'ju ndihmoj nevojtarve. Do të thonë pse se këtë, këtë, këto janë, do të thonë ë rezultate dhe dhe frytet e besimit, besimit të vërtetë. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur u shpyt, cila është puna më e rëndë në peshore ditën e Kiametit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, taqwa Allah wa husnul khuluq. Puna që më së tepërmi do të peshoj në peshore atë ditë kur do të matën veprat e secilit njeriu puna më e rand është devoshmëria dhe morali i lartë. Me moral të lartë, më thonë njeri ju e arin gradën ati që falet tër natën dhe agjeron na file tër ditën. Më thonë, shpërblimi ti është shumë i madhë dhe krasohet me, me dhe pratë më dhatë të cilat më thonë janë shumë vështirë të praktikonë. Ky hadith, më thonë hadithi 18, prej dyzet haditheve të imam në vivjut, më thonë është një hadith shumë madhështor, sigurisht më thonë është një hadith i vërdetuar nga pejën sallallahu aleyhi wasallam, i cili më thonë është një prej bazave kryesore që regulon dhe të regon për femelet e raporteve të njeriut me kriju e sinë ti, me vetë e ti dhe me të gjithë dhe me të gjithë njerëzit. Kur, kur themi se i regulon raportet e njeriut me të gjithë njerëzit, unë e përmenda vetëm shembullin e prinderve, mirë po në fen islame gjemë dhe me thonë regula se si duhet të silemi për shembull me me shokët, si duhet të sillen bashkëshortat njëri me tjetrin, si duhet të sillen me fëmijët, si duhet të sillen me dietarët, si duhet të sillemi me mosbesimtarët, si duhet të sillemi me me, me mëkatarët, si duhet të sillemi me hipokritët. Do thon gjithçka ka rregulluar. Do thon gjithçka ka e rregulluar feja islame dhe ai i cili dëshiron, me thonë që të kalojë provimin në këtë botë me sukses, ai duhet fillimisht të përmirësoj raportet e tij me krijuesin, duke qenë i devotshëm, të përmirësoj raportet e tij me vetveten duke e pastruar atë dhe ti përmirësoj raportet e ti me të tjerët duke pas moral të lartë. Allahu Allahu në madhruar e lusim që të na e, bëj për atyre që i ndëgjojnë këto fjalë dhe pastaj i praktikojnë ato. Allahu na forcoft në rrugën e Tij dhe lutja jonë e fundit është walhamdulillahi rabbil alamin.